Ore, ka shtet këtu? Ylli Manjani reagon flak për flak për arrestimin e prokurorit nga SPAK dhe jep mesazhin e fortë. Ish-ministri i drejtësisë Ylli Manjani ka dalë me një reagim ironik në rrjetet sociale pas arrestimit me urdhër të SPAK të prokurorit të Sarandës Sali Hasa. Më shumë u arrestuan për një penallti të ekipit futbollit të Përmetit sesa për 300 kg kokainë. Teknika hetimore dhe operacionale pas ka qenë zënë me futbollin e kategorisë JGL. Ore, ka shtet këtu? Veçanërisht tek futbolli nuk i toleron fare, shkruan Manjani.